Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në një tjetër video këtu në kanalin tim. Sot që unë po xhiroj është ditë e shtunë, është ora 9 e mëngjesit dhe zgjohem gjithmonë herët kur kam Erti në shtëpi. Në ditët që Erti nuk është në shtëpi, dita ime nis në 11:30, ndoshta edhe 12, ka raste edhe më vonë, ka raste edhe më herët, varet. Sot do lëvizim prap, këtu në Itali kanë filluar uljet që në datën 5, kështu që do shkojmë të shikojmë ndonjë gjë. Mua, të them të drejtën, nuk është se më duhet ndonjë gjë, por janë ulje, kështu që si mund ta lëm diçka të lirë, në qoftë se na pëlqen edhe në qoftë se s'na duhet, nuk ka kuptim. Tani do bëhem gati, do bëj flokët me onde. Më janë mërzitur kështu të drejta. Jam larë mbrëm, sepse sipas mendimit tim, ondet më mbajnë më mirë në qoftë se flokët I lanë një natë më përpara. Pra nuk janë shumë të buta dhe ondet nuk bien kollaj, pavarësisht se unë edhe pse I kam shumë herë të dekoloruara, prap flokun e kam të butë. Kështu, do të bëjmë onde, do vishemi dhe do dalim, që fillojmë. Do përdor këtë pjastrën që kam marrë në Shqipëri dhe mund të gradohet deri në 750 gradë. Në thonë ta pjek puna në plak? 750 gradë, por normale, unë nuk do t'i përcëlloj flokun, do t'a çoj tek 400. Do të fillojmë. Po, e pjek punën edhe gjelin. Ballak në kosh. Në vërtet kam parë një trend unë në TikTok që vjen një kokër grur edhe e mban të shtypur. Dhe krijohet ajo. Do ta provoj dhe ndonjë ditë. Se çfarë shikon aty në TikTok. Meqense ra fjalat e TikTokut, mund të më ndiqni në TikTokun tim. Që për momentin nuk e mbaj mend si e kam emrin, por është gjithmonë e shënoj poshtë tek informacionet. U bëra dhe gati, kam veshur pantallonat të zeza, bluzat të zezë dhe e thyva ngjyrën me këtë pellushin bezh. Si gjithmonë jam pak më vonesë, kështu që do të dalim direkt. Dalim shpirt? Dalim zemër. Je gati të më blesh çdo gjë që mua më sheh syri. Shumë pse nuk bëjmë jo kështu në një sfidë. O shpirt, lëre pak lojën se po flas, të lutem. Kam një ide. Mendoj të bëjmë një sfidë. E cila konsiston në gjetjen e çmimeve. Për shembull, do shoh një gjë që më pëlqen, edhe do them kjo është kaq. Nëse unë I përafrohem, ti do ma blesh. Çfarë fletë? Si thua? Jam në bursë si të rrezikshme, Sfida rrezikshme. Okej, sa ti mbushën mendje në shpirtin tim? Po. Shihemi prapë bashkë. Sa kollaj më mbushën mendja? Që po rria, isha duke shikuar për ofertat dhe pas një xhup të Guessit fantastik, ishte dashuri me shikim të parë, ishte nga 500 euro në 420 dhe sa po të shkojmë atje, do ta provoj sepse ka shumë mundësi që ai xhup të bëhet I imi. Se ka për ty e? Si se ka për? Ka cia për ka cia, nuk e kështë shkujt poshtë për Jonida, ta përvoj Jonida. Shifre tjera? Jo, kjo kishte me ullim shpirt. Nga 500, 420. Ja edhe 20 euro ja ullim, ne? 400, da si që. Pas ka po këtë gjo ullje. Ja vlen.
Domethënë sa ishte nga 500? Nga 500, 420. Hajde, hajde. Domethënë me 80 eurot që kursej nga xhupi, unë mund blej, dëshon, një bluza ose një palë pantallon. Se do ta rullon la cosa tamam 500. Tash një herë vit bëjnë ulje edhe për të shfrytzuar. Të shfrytëzojmë për gjithë ditën. Kështu Nezi po pres të shkoj ta provoj. Nëse unë do shikoj dhe një herë se ka dyqane plot atje. Dhe është ajo zona me këto dyqanet firmat, me të firmë, kështu që të shoh të blej dhe unë të një gjë firmë. Shkoj dhe vonë, por nuk i me ditë tjetër. Jo, sot do ikem. Sot se mbaron uljet, jo, sot se mbaron xhupi pastaj. Uljet zgjasin një në 2 javë. Po si, nga që si marrë vesh unë do ikim sot. Kur ta provoj xhupin do t'ju a tregoj. Ka gjithë rrugën erti që më përshëndet me një këngë, tekstin e të cilës e ka shkruajt vetë, domethënë. Dhe kënga është: o po ç'ta sheh syri moj, Ta bën dorë. ta blen dora te ti. Jo, kënga është ta bën dorë. Po pra ti thua ta blen dora. Kurse ti e ke kthy, domethënë të ta këndojën ty do ishte ç'ta sheh syri, ta blen dorë. Pa. Do? Blen dora. Edhe t'ju them të drejtën, nuk kam qenë kështu. Domethënë unë mbaj mend në Shqipëri që nuk harxoja, nuk plija, nuk e di, ndoshta edhe nuk më pëlqente, pastaj kisha edhe mamin që blende për mua dhe për motrën. Kurse këtu jam i detyruar që t'i blej vetë, domethënë gjitha gjërat që më duhen. Vetë i blej unë, po që sponsor general është tjetër kush. Edhe vetë, domethënë e kuptoj që po harxoj pak, por që janë gjëra që duhen, nuk është se po blej gjëra që s'duhen. Ja, më thuaj ti mu një gjë që kam bler unë dhe nuk e kam përdor, ose nuk e kam vesh, ose nuk e di. Jo, që i kemi përdorë, ose si sfilat mode, java modës, baje blej. Po tash çfarë bëj? Unë nuk kam faj tani, por shkojmë aty te dyqani dhe ti më thua, ha shif, shife këto, shife atë, dhe unë kam frikë se më ofendohesh ti pastaj po mos blej gjë. Tamam, të them. Thua ti më, po kjo çka ka, mos është mërzit gjë me mua kjo. Jo, ta shikosh, ta analizosh tamam, unë të them e vërtet. Ha shif. Nuk të them ha blej. Shif. Po mirë pra tash unë e shoh, e provoj ti më thu, sa e bukur, ç'ko ka shumë. Tash ç'të bëjmë ta lej? Vim ta shohim një herë tjetër pra. Goca më shkruani në koment, a janë kështu burrat tuaj apo vetëm ky i imi? Se nuk e di domethënë. Për çdo gjë, për çdo bler, vetëm i blen dhe vetë ankohet, i thon kësaj. Nuk e di. Poi svolta a sinistra. Svolta a sinistra verso Corso Santa Teresa d'Avila. Ok, Siri. Tra 400 metri, svolta a destra e prendi piazza Santa Caterina. Santa Caterina. Procedi in direzione sud. Ok, grazie. Jo, kë nuk është Siri. Si e ka emrin kë? Kjo është... Atëherë, Siri është burr. Jo, Siri është gru. Gru Siri? Po. Po, kjo është Siriaj. Burr Siri. Siraj. Erdhëm, po bëj një xhirim dhe shikoj pak sa shumë makina ka. Sa që përgjet parkim e gjetëm me mik. Edhe tani çështja është, a do jetë xhupi im atje, se gjithë këto makina do të thotë që janë bërë shumë blerje. Dhe shumë blerje do me thënë më pak artikuj në gjendje. Kështu që prap nxitojmë te Gesi. Xhupin do ta marr tjerët. Okej? Jo, kjo është ime. Aha. Andre Maurice, Mango, Calvin Klein, po kjo ka Adi. Dhe në fund
Gesi. Gjesin deri aty poshtë. Gesin do ta shohim në fond. Për të hyrë tek Timberland, gjithë kjo këtu është radhë. Unë thash do marrë gjupë për vete, po erdhi burri këtu, edhe do marrë gjupë për vete. Ja ku shikojmë çmimet. Jemi në radhë. Ja ku më shkon syri. Te këto gjërat me cifra dhe ishte me ulje janë vetëm 6 euro. Jemi te Lewis edhe pse mund të duket si gabi. Janë të hedhura gjitha rrobat këtu dhe nuk janë shumë të lira. E ke mall të mirë. E ke të mirë me etiketë. Po. Dhe sa është aman kot për kuriozitet? Sa lekë është ky fundi? 30 euro. 30 euro. Mere, po nuk pëlqeu, po pa Do me thënë, tek këto tavolinat janë të vendosura rrobat më të lira që janë 30 euro. Po. Tani nuk kemi bler asnjë gjë, kështu që fitove ti shpirt. Nëse vazhdojmë kështu deri në darkë, çfarë? Do të marrësh një çmim. Çfarë çmimi? Do shkojmë të blejmë atë setin e gotave që të pëlqen. Hyra me një dyqan me gjëra për shtëpi, edhe pas pjata, gota, tenxhere, tepsi, gjëra që duhen, por jemi pak herët, kështu që se shtëpia jonë donte pak kohë për gati, edhe po mendoja që kur të hym te shtëpia e re, do marr çdo gjë të re. Ço do marrim më para, ne, pra? Kita do t'i marrim avash avash. Është ky xhupi i Gesit 110 euro. Po që Shumë i mirë. ja, unë dua atë 400 Mere këte... jo, atë 420. Mere këte se do ngelim thatë pasi gjohë. Që mere këte. Shpirë. Më vjen shumë inat se në fillim të videos ju thash që kam parë një xhup 420 euro të Gesit. Dhe do të thënë kaq që pa informuar jam rreth firmave dhe rreth çmimeve, saqë nuk kisha idenë që te Gesi maksimumi i çmimeve të xhupit shkojnë deri sa ishte 150 euro me shtrejtje. Me ulje gjithmonë. Edhe po mendoja t'i bëja një prank ertit, por që më dështoj. Kështu që nuk ishte e vërtet ajo që thash. Ose jemi me Zotin, a shef Zotin. Ndërsa tek Kolmar, po, kishte edhe 520 euro xhup. Hey, përshëndetje pas shumë orësh, pas 5 orësh, unë nuk filmova më tek Vicolungo, sepse bateria e kamerës ime da shpirt. Kisha harruar ta karikoja, kështu që u fik. Erdhëm në shtëpi, karikova baterin, u bëra gati sepse sot do dalim të takojmë sekunderin. E kemi lënë që të hajmë një darkë të 4, të kalojmë pak kohë sepse nuk kemi takuar më që në datën 1 janar. Pra ora 12 në gjeti të 4 dhe nuk kemi takuar më që atë ditë. Unë nuk do t'ju marrë me vete, sepse si t'ju a thash kemi shumë ditë pa i takuar dhe kemi shumë gjëra për të diskutuar, për të folur, unë me Xhekun dhe Erti me Irin, pasi jam shok të një jete. Kështu që bashkë do të shihemi nesër. Se harrova t'ju thoja, nuk bleva asnjë gjë sot, kështu që nuk kam se çfarë t'ju tregoj, përveç faktit që gjërat atje ishin shumë të shtrenjta, për mua ishin shumë të shtrenjta dhe nuk më pëlqyen, nuk e di. Nuk më kam mbitur në mendje asnjë gjë nga asnjë dyqan. E vetmja që provova ishte ai xhupi që ju pat i Calvin Klein, më duket? Jo, i Gesit që ishte 110 euro në mos gaboj, por që dhe ai xhup nuk është se më pëlqeu. Kam marrë të njëjtin xhup tek Bershka më duket, diku 35-40 euro dhe është pothuajse një lloj. Vetmi dallim është që Gesi kishte të shkruajtur këtu anash Ges. Pothuajse i njëjti material, por që emri njerëz, emri kushton shumë. Ndërsa Erti mori 2 bluze tek Calvin Klein dhe 2 gjëra të tjera tek Adidas.
Bashkë do të shihemi nesër, unë do të mundohem që të bëj vlog dhe nesër, sepse besoj se kam filmuar shumë pak që të jetë një vlog më vete, kështu që do të shihemi nesër. Mirëmëngjes të gjithëve nga dita tjetër, në fakt nuk është dita tjetër, sepse dje unë nuk filmova, por është dita e hënë. Unë sot jam vetëm, erti sot filloj punën, edhe në fakt më vjen shumë keq që tani jam vetëm, se java që erti ishte në shtëpi seriozisht më ka fluturuar, se është të dy, dilnim të dy, pinim kafen të dy, përsa sot të jem shumë vetëm, u zgjova vetëm, po pi kafen vetëm, ndoshta mund të dal pak vetëm, do rija gjithë kohës në shtëpi vetëm, por çfarë të bëjmë, duhet të punojmë. Në fakt, edhe nuk dua të dalë, sepse dua që të merrem pak me italishtën. Në momentin që unë kam hapur kanalin e YouTube-it, e kam lënë shumë vazhdore kursin dhe librin. Kështu që po mendoj që të jem pak sistematike, jo vetëm në leksione, domethënë të paraqitem rregullisht në leksione, por edhe në shtëpi. Të ulem dhe të lexoj sistematikisht siç kam bërë më përpara. Në fillim ulesha çdo ditë, kam një libër, një fletore pune, që nuk është e shkollës, dhe çdo ditë plotësoja, dhe në momentin që vinte erti nga puna dhe kishte pak kohë të lirë, shikonte dhe mi korrigjonte, pra bënte rolin e mësuesit tim privat. Në momentin që unë kam ardhur në Itali, shumë mirë që nuk do dija të komunikoja apo të hyja në muhabet me njerëz. Por isha me idenë që unë di të merrem vesh, dhe kur erdha këtu dhe fillova të flisja italisht, pash që mua nuk më kuptonin, italishtën time nuk e kuptonin. Kështu që tash, problemi që nga serioz, përvishu punën dhe fillo kursin. Në momentin që shkova në kurs, isha totalisht e pak përgatitur që atje më priste një intervistë. Dhe në atë intervistën, përveç faktit që unë isha e pak përgatitur, kisha dhe ertin prezent, kështu që pata një bllokim total dhe zysha më vlerësoj në nivelin A1. Në momentin që shkoj dhe paraqiten te klasa për të filluar leksionet e nivelit A1, pash në fakt që ato fillonin nga alfabeti, nga zgjedhimi i foljeve, gjëra që unë i dija. Dhe në ditën e dytë të leksionit, zysha më merr veç të më thotë që shiko, për mua që nuk je për këtë nivel, kështu që unë do të flas me sekretaret dhe me zyshën e nivelit tjetër që të kalosh atje, sepse këtu do të iki koha kot. Këtu këto gjëra i di, ti din të lexosh rehet shumë, ti kupton shumë mirë, ti zgjedhon shumë mirë, ti alfabetin e din, ti di të shkruash, di të lexosh italisht, kështu që nuk je për këto. Kështu që unë kalova tek niveli A2. Aty jemi të gjithë stranjerë që kuptojmë shumë mirë, por kemi shumë vështirësi për të lidhur fjalët. Dhe kjo është vështirësia më e madhe, sa të arrish të flasësh. Por që pak nga pak mësojmë sepse diçka që më duhet. Tani do pi kafen, do lexoj pak, dhe do merrem me ca punë shtëpie pastaj. Do bëj edhe byrek sot, sepse erti më ka kërkuar byrek me spinaq, që do jemi prapë në kuzhinë me mua. Unë e piva kafen, bëra edhe sikur mësova pak, dhe tani erti momenti do përgatis drekën. Në fakt është akoma herët, por kur do bëj byrek, gjithmonë e përgatis brumin pak më përpara, sa të pushoj edhe petët pastaj hapen më kollaj. Në qoftë se dëgjoni zhurma në sfond, sa po vura një lavatriça, nisim të bëjmë brumin dhe më vonë do ta lej të pushoj, do mbaroj ca punë të tjera që kam, do bëj dhe një dush vetë dhe pastaj do hapim petët. Duke e lënë 1 ose 2 orë të pushoj, sepse tani është ora 1. Tani është ora 1, kështu që duke e lënë 2 orë të pushoj, brumi bëhet shumë elastik dhe nuk lodh fare në momentin që hapet petët. Petët hapen pastaj për çerek ore. Kështu, fillojmë ka puna. Do fillojmë tani të bëjmë brumin e byrekut. Do të na duhet një tas ku do të shtojmë miellin, si gjithmonë. Ju kam thënë që nuk ka masa me sy, çdo gjë me sy, kështu që do të hedhim miell, do të bëjmë një vend në mes ku do të shtojmë një kokër vezë.
tek brumi I byrekut hedh gjithmonë një kokorrez. Më duket sikur bëhet brumi pak më I shkrifët. Do të hedh vaj ulliri. Dhe do të filloj t'i punoj pak nga pak me një pirun. Unë jam si gjithmonë pa masa dhe pa përparëse. Sa herë që dal me mendimin për të ble përparëse, gjithmonë harroj. Dhe hedhim ujin pak nga pak. Uji është I ngrohtë. Dhe fillojmë e punojmë akoma. Më ka pëlqyer gjithmonë që të bëj byrek. Mami na ka mësuar që të vogla dhe mua dhe motrën. Nuk na ka detyruar kur, por në shikoni mamin që ka gatuar shumë, gatuante çdo ditë pa përtes, domethënë nuk përtonte asnjëherë në momentin që ne I kërkonim. Jo vetëm kur ishim të vogla, por edhe kur ishim të mëdhaja dhe mund t'i bënim vet, ajo kur nuk përtonte dhe shikonim atë edhe tek pjesa e gatimit jemi si ajo. Do të filloj ta punojmë me dorë. Kur e shikojmë që ka nevojë akoma për ujë, do të hedhim ujë. Sepse nuk e duam një brum të fortë, e duam një brum të butë. Në këtë moment ku akoma nuk ka përfunduar punimi I brumit, do të shtojmë dhe pak krip. Shumë njerëz, shumë ambisa thonë që kripa tek brumi I byrekut nuk hidhet sepse në gjatë hapjes së kemi përftuar një brum jo të butë, por jo të fortë, fiks për byrek. Gjithmonë në fund të enës shtoj pak vaj, që në momentin që e lë të pushoj, nuk kthahet brumi. Do ta mbulojmë dhe do ta lëmë për aq kosa, do të mbarojmë të gjithë punët e tjera, kështu që do të shihemi pastaj. Ja ku erdha prapë unë, mbarova të gjitha punët që kisha për të bërë, bëra dush, drejtova flokët dhe tani është momenti I byrekut. Kam përgatitur dallushjen, spinaqen e kam larë, e kam ngrirë, edhe e kam shtypur me vaj dhe me krip që të dali lëngu. Ndërkohë brumi ka pushuar goxha, sepse tani është ora 4:30 dhe secilën nga pjesët do ta ndajmë në pjesë akoma më të vogla. Të shikojmë sa do na dalin. Më 15
Pyrekun do ta bëjmë me 5 petë. Për të hapur petët, do të na duhen vetëm një seshta. Unë përdor vetëm një seshta. Disa i hapin dhe me vaj. Për mua mjafton vetëm një seshte. Një seshte. Fillojmë e gjysmë në një seshte dhe një petë të vogël. Pasi kemi hapur 5 petët e para, do t'i lëmë në janë. Tani do marrim petët që bëm në fillim, të cilat i bëra 6. Pra 6 poshtë dhe 5 petë sipër, do të hapim një petë të madhe. Tani do t'ishte më mirë të kishin një pec ose oklaj, nuk e di si i thoni, të madh, por shumë këto kam për momentin.
forë. Do të hedhim dhe pajin qaj. Dhe pajin qaj dhe drejtë në forë. Shihemi sapo të kem pastruar gjithë këtë rëmujën që kam bërë. Ndërkohë që Byriku piqej, unë mora pak me editimin e videos së re që do të publikoj mendoj të martën, në ditën e martë, dhe Byriku ka shmër shkafin. T'ju a tregoj. Edhe Byriku kam lënë pak sa të ftohet, që të kisha mundësi ta transferoja nga fura këtu. Të shikojmë se çfarë të thotë Erdi, duke qenë se Byriku me spinaqe ka të preferuarin e tij. Shikojmë çfarë note do na japi. Këtu do ta mbyll këtë video. Ju falenderoj shumë për kohën që i jepni videove të mia. Në qoftë se nuk më keni bërë akoma subscribe, ju ftoj që të bashkoheni në kanalin tim, pasi kjo gjë do të më ndihmoj shumë. Bashkë do të shihemi shumë shpejt në videon e radhës.